Viti 2017 është vit zgjedhjesh, për këtë politikanët janë vetëdijshëm, ashtu siç janë vetëdijshëm që performanca e tyre në parlament i ka lodhur shumë votuesit. Ndaj për 2017-ën, në mikrofonin e Report TV premtojnë të sillen mirë, të zbatojnë reformën e drejtësi dhe madje të pastrojnë dhe parlamentin, nga të inkriminuarit për të cilët kanë akuzuar ai shumë njëri tjetrin vitin e shkuar. Ne do të kemi një parlament më të pastër vitin e ardhshëm. Është e sigurt, reforma në drejtësi jep një vlerë të shtuar forcës ligjit, garanton që qoftë të zgjedhurit, por qoftë të mëruarit në administratë publike, tjenë persona të cilët nuk kanë lidhje me krimin organizuar, pastërtia e figurës garanton, le të themi, pastërtinë e vendimarrjes. Si politik do thoja që është vit i rëndësishëm, është vit i zgjedhjeve. Uroj që të jenë zgjedhje të qeta, lira, të ndershme, që njerëzit shkojnë, botojnë të bëjnë zgjedhjen e vetë. Ma japin atë copë letër që edhe ne do fillojmë të negociojmë për punë të Europës, kjo është gjithës. Sherri politik duhet të reduktuar dhe unë do uroja që sherrim vendin e sherrit politik, të zë dialogu politik, të zë përballja politike me argumentat dhe me kundërargumentat e veta. Gjatë vitit tash do të jetë viti i implementimit reformës në drejtësi. Unë mendoj që reforma në drejtësi është rruga që zgjidh dhe çështjet e dekriminalizimit. Nuk besoj se ka më vend për të paguar faturë për konfliktualitet. Ti lëm çështjet ti zgjidhin zgjedhësit kur vjen puna për zgjedhje dhe ti bindemi opinionin publik për ato gjëra që ai imponon e kërkon. Këtë e zgjidh vetëm pozitiviteti dhe konstruktiviteti. Ndaj besoj ky është dimensioni duhet zhvilloj, kësaj duhet i shërbejmë gjithë dhe besoj të jeni të bindur që të gjithë do jemi më mirë. Të shpëtojmë nga ky ters, dhe ta lëmë mbrapa tersin që kemi, që të shpëtojmë nga ky terslik, duhet të heqim tersin qeveri. Në 18 qershor do të zhvillohen zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Deri atëherë krahas ligjeve të rëndësishme të drejtësisë, parlamenti duhet të zgjedhë brenda kësaj date dhe presidentin e ri të Republikës.